Përshëndetje dashur teleshikues, dritare televizioni, kthemi me intervistën e ditës me mua Ermal Peçin për të folur mbi zhvillimet më të fundit. Në fakt, fokusi jon gjatë gjithë kësaj dite ka qenë kryesisht Kosova, duke qenë se vetë shteti i Kosovës u përball me një sulëm terrorist, e cila fjet apo zjatimet e veta i kishte në Beograd, por gjatë ditës sot me fakt ka dalë dhe një rezultat brenda konsumit politik brendshëm në Shqipëri, e cila lidhet drejt për drejt, do thoja, me disfatën e dytë që mori Sali Berisha tashmë në bashkinë e Kuksit. Kuksi historikisht një bastion i djathtë, në tërsinë e vetë, Kuksi ka refuzuar dhe asanizimin, proces i cili tradhton parimet, por kalon në pazare, por tashmë Kuksi ka dënuar me vot Sali Berishën apo koalicionin Bashkëfitojmë duke psuar një humbje të thellë. Për të folur për të çështje kemi në studio në fakt Ipsen Elezi, një prej njerëzve që jo vetëm vjen nga ajo zonë, por një prej njerëzve që e njeh më mirë natyrën politike të asaj zone dhe përballjet që kanë qenë brenda Partisë Demokratike. Zoti Elezi, përshëndetje. Mirëse u gjeta. Faleminderit që pranuat ftesën. Do doja ta nisim më një herë me sa duket Kuksi rrëzoi fabulën e bashkimit që do të bëjmë bashkë dhe të bardhin me Berishën, por ka rrëzuar për tokë Berishën, duke thënë se ishte një bastion i djathtë. Herën e parë u akuzua për shitblerje votash ndaj Safet Gjicit, por tashmë duket se kjo betejë e dytë ka thelluar akoma më shumë rezultatin. Shi, këtë domën si që the edhe ti fabulën e bashkimit, se fabulë është ajo, nuk funksionon. Realisht është një teori që nuk funksionon. Gjë për cilën unë jam përplasë me Zotin Berisha dhe një ndër ato ndasit kryesore në këndvështrimin se si duhet organizohet Partia Demokratike dhe se si mund të rivim pushtet ka qenë kjo. Zotin Berisha ngul të këmë gjatë gjithë fushatës për bashkimin e Partisë Demokratike, gjë cila teorikisht ishte edhe e pa mundur, sepse pjesët e ndara ishin të ndara për arsye shumë thelpsore, shumë antagoniste me njëra tjetrën. Dhe kjo filozofia e bashkimit që Zoti Berisha u mundu që ta paraqes edhe në Kukës me atë mbledhjen e përbashkët për të dhënë mesazhin qytetarëve të Kuksit se ne tash po jemi në rrugën e bashkimit Partisë Demokratike është një mesazh i cili nuk prodhoi efekt. Arsyeja pse e bëri Zoti Berisha ky ishte. Ishte kjo, domthonjë që t'japim një mesazh qytetarëve se ne jemi një parti, jemi shumica dhe ne jemi në rrugën e bashkimit Partisë Demokratike. Ndërkohë un parimisht kam qenë për një rrugë tjetër, atë që filloi në 11 dhjetor, rithemelimin, rindërtimin dhe zmadhimin e kësaj partie. Domthonjë rindërtimi nuk do të thotë që ti patjetër të bashkosh pjesë, por rindërtimi është me të ndërtosh një ndërtesë nga e para mbi një kod moral dhe këtë ta zgjerosh në gjithë elektoratin shqiptar, sepse me kë e ka betejën Partia Demokratike, e ka betejën me kundërshtarin përballë elektoratit. Si patë 20, si 40, si 55, si 58 deputet, në këtë moment parlamenti shqiptar për opozitën nuk është një dëmthënie e madhe, se nuk ndryshon dot gjë në këtë situatë. Pra nuk rrezon dot qeverinë nëpërmjet aksioneve politike parlamentare. Nëse do rrezojë nëpërmjet aksioneve parlamentare, mund të hante logjik edhe kompromise të ndryshme. Po kompromise boshe, duke që duen kodin moral dhe duke cënuar në themel zmadhimin e Partisë Demokratike për të qenë forcë qeverisë, kjo pastaj ishte e pashpjegueshme. Pra ajo çfarë ndodhi me Zotin Berisha, me mesazhin që duan të tjepte, edhe nëpërmjet gjithë deputetëve që solli atje, ishte një mesazh që nuk prodhoi efekt në bashkinë e Kuksit. Ipsen, përveç mesazheve apo të paktën që treguesit që kanë treguar dhe kuksianët në qëndrimet e tyre duke dënuar dhe me vota tërë asanizimin, por duket sikur po jep një mesazh dhe nga moraliteti politik, të njerëzve që bëhen bashkë për interesa pragmatiste, apo largohet parti, do të thoja, drejt njerëzve, për shembull do duhet që në Kukës zgjidhet një njeri i cili jeton atë qytet. Ka pasur një deklaratë gjatë ditës sot me të kryetarit PD-s, Partisë Demokratike, zoti Tërëc Mati, i cili thoshte që kuksianët refuzuan modelin e kulisave që ndodhin Tiranë. Ju vetë e njini më mirë dhe do doja të më jepni ju një përgjigje duke qenë se keni qenë dhe pjesë e politikës dhe jeni dhe një zë publik dhe njini dhe realitetin e Kuksit. Shpeshim, ndodhim që këto akapultime kanë prishur dhe... Po qefi që Zoti Rexhmati ka arrit më së fundi do mund të deklaroj këtë. Se kjo është temë debati që e kemi shumë kone.
Kulisat në Tiranë që në kohën e Bashës, dhe kulisat të tilla në Zoti Rexhmati për shembull i ka vujtë edhe në kurrizin e vet, që në vitet 2015 në vazhdim kulisat, cilat normalisht importojnë kandidatura nga Tirana duke shkel dhe duke injoru faktorin lokal. Dhe kjo injorimi faktorit lokal në rastin konkret, strukturat e Partisë Demokratike në përgjithësi kërkonin me ngulm një kandidaturë që të jetonte dhe të banonte në Kukës. Ishim pothuajse të gjithë në parim ishim dakord me këtë. Problemi është se ato që kanë pushtet politik në Tiranë, ju konvenojnë dhe kanë interesat ndryshme nga banorët dhe demokratët e Kukësit. Atë çfarë do ndodhë? Tu ka një kontradiktë. Kto do të imponojnë një kandidaturë, ato do ta votojnë kundra. Kjo është një marrëdhënie normale ose do ta bojkotojnë. Dhe kjo është ajo që ndodhi në Kukës. Pra kandidatura, qoftë ajo e 14 maj, qoftë kjo kandidatura e zotit Vata, ishin pothuajse të imponuara nga Tirana. Sepse nuk kanë banu, nuk është se banojnë në qytetin e Kukësit, nuk është se kanë jetu për i kod gjatë qytetin e Kukësit, kanë veprimtari politike, kanë veprimtari profesionale në qytetin e Kukësit. Dhe kjo ka qenë arsye, një ndër arsyet që vazhdimisht është shkrëmbull që kandidatura të jenë. Pra kjo është një pikë dobë të Partisë Demokratike. Ndërsa, në rastin e zotit Halili, zoti Halili ka pas një kod gjatë, ka mbi 15 vjetë. Me sa di unë nga një konflikt me zotin Gjici, është shpu 2-3 vjetë e fundit nga Kuksi, një konflikt politik mrena Llojit, po zoti Halili nuk është se ka qenë një personalitet politik i lartë në Partinë Socialiste, po thjesht ka qenë një zënë dhe ta shërsujet e mirëfil të politike dhe si janë përplasë dhe nuk mund të them. Po kjo ka qenë situata. Dhe këto element, cilët janë, këto element, një element që ndodh i katapultimit, një element që ndodh i zgjedhjes figurave, atje strukturave, figurave cilat normalisht kanë qenë figura që kanë qenë kundra Partisë Demokratike një pjesë për periudha të caktuara, ose mos organizimi i partisë, dalja ose mos organizimi i primareve, nëse ti e vendos që mërna muajt korrik, nuk e pse organizon në fund muajt gusht primaret, pra duke humb vetes kohë, se këto janë gjëra pa kuptim. Dhe po ty edhe ti shpjegosh këto të gjithë, a kuptohet që opozita më shumë e ka humb Kuksin se sa e ka fituar Partia Socialiste. A ka shpjegim, a mund ta shpjegoj kush? Por pse u realizuan primaret? Në qoftë se këto e kanë statutor dhe do e bënin, atë nuk kishin pse hapnin një proces debati për konsensus, por realizoi primaret kush do të futet. Realizojmë 15 korrik. Dhe kandidati do kishë nga 15 korriku deri në fillim të fushatës, kod mjaftushme të organizon të strukturën, se struktura vinte e demoralizuar nga 14 maj, e demoralizuar edhe nga humja lokale, për edhe nga humja qendrore. Dhe ty duhet shumë kod ngresh moralin edhe funksionimin struktural. Për ato që janë marrë me fushatë, kuptojnë sa e rëndësishme është kjo. Kush i jep përgjigje faktit, pse primarët u zhvilluan me 27? Ka logjik, ka një arsye, s'ka. E vetëm arsye është që këto kanë dashur humbin me vullnetin e tyre, kanë dashur humbin Bashkinë e Kukësit, se s'ka shpjegim tjetër. Në anën tjetër, zoti Lezi, duke që gjatë ditës sotme dhe vetë zoti Berisha, por dhe zoti Bardhi që drejton një grup deputetësh, nuk kanë thënë akoma asnjë fjalë për humbjen e Kukësit. Po çfarë do të thonë humbjen e Kukësit? Por duke qenë se janë njerëz të cilët kanë shprehur që ne do mundim regjimin, ne do të bëhemi bashk, sepse armiku jonë është Edi Rama dhe duket sikur treguesit politik nuk po tregojnë që këta bashk arrin të mundin Edi Ramën. Po tham pra që bashk nuk e mundin këto Edi Ramën, por këto ishin bashk edhe se mundën dot. Ishin bashk edhe se mundën dot. Tash edhe që kanë hedhur baltë mbi njëri tjetrin, po të bëhen bashk edhe të baltosur, mendojnë që do mundin dot Edi Ramën. Edi Rama në themelin e sistemit vetë që dënë moralisht, për shkak skandaleve, mënyrës organizimit, mënyrës funksionimit, mungesës transparencës, dhe më gjithë komponentve që normalisht një qeveri demokratike dhe një qeveri e pastër duhet t'i ketë. Qeveria Ramës nuk i ka pasë. Tashi, ti delë si Parti Demokratike dhe nuk të regon të kundërtën, po të regon që je si Edi Rama. Pastaj njerëzit nuk janë gjendje ta dalojnë këtë, nëse ai duhet votash më e madhje ti apo Edi Rama. Që se funksionon mrena partisë tënde, mekanizmi i vjedhjes dhe manipulimit votave, kuptohet që ti bësh pjesë palë me Edi Ramën, në një farforme mbron Edi Ramën, jo në një farforme, po të tjerë këtë dhe i këtë dalë kundra aksionit tënd politik. Pra ti nuk mund të ndërmarrësh një aksion politik në kundër Edi Ramës për manipulim votat, kur dihet që gjithë kupole aty kanë firmat që kanë manipulu votat. Pra që do të thotë që këto duhet shohin, Partia Demokratike është momenti që duhet shohë veta, humbja ka të bëjë me PD-n. Nuk ka të bëjë më me Edi Ramën humbja.
sepse po ta kapësh dhe ta analizosh. Thjesht situatën është Partia Demokratike në 2013 pati 14.000 sa vota. Në 2021 pati në 12.000 vota. Në 14 maj mori 9.500 dhe tashi ka mbri 7.400. Pra nga 2.000, 2.500, 2.100, janë rënje shumë të mëdha këto nga procesi në proces. Janë rënje që njerëzit duhet i thrasin mendjes, nga na vjen kjo disfat ne. Këto gjen rrugën më të thjesht, disfat është fajtor është Edi Rama. Pse është fajtor Edi Rama që bie ti? Fajtor Edi Rama është për sa dush për gjëna të tjera që i kemi analizuar. Po ju se ti nuk je ngjitit mash elektoratin tënd. E kam pas të sfidë në 2013. Në 2013, kër jemi fut në fushatën elektorale, në momentin e vendosjes objektivit fushatës, sepse këto i kanë fushatat rëmushme, këto s'kanë fushatat detajume në ana profesionale, këto kanë fushat dalim ku dalim. Kap qatë kapë, shtaj dalim ku dalim. Po se si që ka e dirama, me teorinë e diramës kap qatë kapë. Si eshtë kemi ndryshuar masë. Në 2013, kër jemi fut në fushatë elektorale, objektivi që ka qenë të rrujmë votat e 2009-ës. Pse se erdi Lirmeta me Colën për të ble vota. Atëherë, cila ishte gjithë strategjia jonë? Që gjithë votat që ne mendojmë që janë të krau tonë, duhet të ndërtojmë një sistem që t'i rujmë të vota. Dhe i rujtë të morëm 250. Pavarësi se ato blenë shumë vota, ne arritëm të rujmë vota tona, morëm 250 vota më shumë. Në më nëramë përqindje, për shkak blerës votës dhe rritës numërit votuzve, po arritëm të rujmë bastionin tonë. Këto nuk rujmë të bastionin e vetë. Këto për 2 muaj, skandali plasë të Partia Socialiste me video, Partia Socialiste në më ndërton punën rritë 1200, këto binë 2100 dhe ja u ka fajnë Partia Socialiste. Ipse. Kjo nuk funksionon më, kjo loj skeme arsyetimi. Kur ti nuk e shef fajnë të vetja jote, spari, pastaj pa tjetër që ne nuk themi se kundështar jo është një kundështar që respekton normat e demokracisë, të edhim gjithë. Pra të punë kërkojmë të ngrejmë një opozit fortë dhe të shnosh, që të arrim të mundim kundështarin. Se po tjetë demokrat kundështari, tjetë me parime, me norma, dhe mos tjetë kjo që është, atër do ishte normalet vazhdojnë të të rinte kundështari. Dhe në këto nuk mund të tregojnë Edi Ramës më se sa i keqësh Edi Rama, se populli e di më mirë se këta. Këto vazhdojnë, bëjnë të njëtin eksperiment, si ajo thonja e Einsteinit që e presin rezultate ndryshme. Për të njëjtin eksperiment, të njëjtin rezultat do jetë. Këto akoma vazhdojnë, vjen Sali Berisha në Kukës dhe vazhdon edhe ndërton gjithë atë bisedën, gjithë atë fokusin e bisedës vetë mbi Edi Ramën, mbi Shpiragun, mbi... Tako aty ka probleme lokale konkrete, ka gjëna konkrete, ka njerëz konkret që duhen atakuse dhe njerëzit atakohen për shkak gabimeve. Ka abuzime konkrete dhe duhen marrën me Kukësin, të fokusohen të Kukësi. Pse dhe kjo nuk ka ndodhë në fushat. Juve njini mirë edhe Partinë Demokratike, por dhe bisedat me qytetarët. Ka ardhur bazat pak të flasë për bazën e Partisë Demokratike. Ka një qartësi për të kuptuar që elita politike e Tiranës po i shfrytëzon? A kanë rritur demokratët të kuptojnë që pa u kthyer gara dhe pa u kthyer meritokracia, kjo parti nuk e ka gjatë? Shi, po ta marrësh dhe analizosh dy modelet që janë sot në PD që i servire në demokratëve. Modeli Bashës, kuptohet, është model qesharak se vjen nga veprimtaria politike dhe nga sjellja qesharake e zotit Basha. Dhe modeli i zotit Basha, me gjitha ato që ka bërë, është një model që shfardolloj të thotë dhe është i pabesushëm për shkak, sepse nuk ka thënë një diçkat besushme për një kohë gjatë, për një kohë 8-vjeçare, 10-vjeçare. Dhe modeli tjetër është modeli i Berishës. Pse mbjetojnë të dy modele? Janë modele jo demokratike, sepse kur nuk e kanë themel të tyre votën, quhen jo demokratik. Pra, jo vetëm nuk e kanë, por nuk kanë vullnetin për ta respektu, po e shkelin e manipulojnë. Dhe të dy këto e kanë tregu me fakte konkrete, me fakte publike. Dhe në një vend normal, këto lloj modelesh duhet të ishin ndyrë të drejtësisë. Këtu nuk funksionon, atëherë ne kemi debat tavolinë, debat studiosh, debat tavolinash. Çfarë ndodh me zotin Basha? Zoti Basha thotë, unë thotë gjatë kohës që drejtova 8 vjet Partinë Demokratike, isha i detyruar të bëja ato gjëra sepse më detyronte Berisha. Këtë e kalën të kuptoj të pak të në gjithve. Po. Pra shfajtësot, sepse unë kisha në kuris Berishën, kisha përmbi kokë Berishën. E kupton ajo? Dhe kjo në një farforme, thot, që unë kam qenë një njëri pa karakter, sepse kam bërë gjëra që s'kam dasht i bëj, po mi ka detyru, ndërko që demokratët ka detyru Berishën, ndërko demokratët kanë dhënë votën ty. Dhe të kanë thënë, ti ke drejtimin e Partisë Demokratike dhe e përgjesë për Partinë Demokratike.
Pra ky lloj modeli i një njeriu që do të detyruan 8 vjet të bëj maskaralleqe, nuk është modeli i model demokratik. Nuk është modeli besueshëm që votojnë njerëzit. Cili është modeli Berishës? Berisha thotë, gjatë këtyre 8 vjetë unë nuk më shkonte dot në përmend që Basha ishte një person i tillë i cili ishte i shitur te Rama, por që shkel të gjithë rregullat dhe shkatronte institucionet Basha, e kuptonte Berisha? Si ja kemi thënë në mënyrë të vazhdueshme. Po që kur ai bënte marrveshje me Edi Ramën dhe zoti Berisha e mbështete, kur ai e mbështeste publikisht me deklarata, kur ai vitë votat e mbështeste publikisht me deklarata. Supozojmë se nuk i ka kuptuar. Do të thonë ky quhet model në thojza idiot. Që sa rrin të kuptoj shkeljen e demokracisë 8 vjet. Pra çaj ofrohet demokratëve. Demokratëve në përgjithësi, se po ti pyetësh njerëzit e Berishës, ato të gjithë njerëzit thonë këtë Edi Berisha. Berisha do mund ka dëshirë dhe ndërton gjithë grupin e vet, dhe ato çfarë ka me modelin që këtë e di un, pastaj masit mendoj un keni drejt mendoni ju. Po edhe ato vet kështu e pranojn. Do mund ato nuk mendojnë pa mendu dot Berisha. E tha Berisha diçka është ose e bëri Berisha një veprim ai është i duri. Për shembull i ka rraf në njanin, një Berishis mund ta rrafë Saljani me shkop në kokë. Në momentin që i thot Berisha një Berishisti që ky trafi me shkop në kokë me shkop në kokë, po nuk e kishte seriozisht, pa thot, po nuk e kishte seriozisht. A e kupton deri ku ka shkuar absurdia këtu ajo? Pra këto dy modele janë modele që momentalisht nuk ngjallin shpresën e njerëzit. Dhe kushdo kandidati këtyre do mbas. Kushdo. Sepse s'pari ndikimi i një force politike në nivelin qendror është më i rëndësishmi. Sepse jep mesazh. Qofse un jam i fortë në nivelin qendror, un këtë frymë të çoj edhe në nivelin lokal. Po ashtu siç është shkatruar PD-ja këtu në nivelin qendror, ku nuk ka asnjë z që reagon ndaj shkeljeve, ndaj manipulimeve, ndaj mungesës funksionimit, ndaj katapultimit njerëzve. Ashtu ndodh edhe në nivelin lokal. Pra strukturat e Partisë Demokratike në nivelin lokal janë shkërmoqura si në Tiranë. Sepse është pas janë lidhje funksionale qendra me bazën. Dhe nuk ka se si një strukturë e shkërmoqur ta arrit ndërtoj fitore në një zonë elektorale. Por poshtë në një rasti që ka qenë zotësi e gjithë palëve, siç ka ndodhur për shembull në Mirdit ose në Kavaj, individit që janë edhe zona të vogla, sepse duhet janë edhe zona të vogla që pesha individit vihet më pas, në zona të mëdha nuk vihet dot më pas. Në Shkodër nuk ka mundësi individit bëj atë që mund të bëjë në Mirdit. Pra çfarë ndodh? Ndodh që në këto vende kur demokratët bëhen bashkë dhe nuk pyesin për Tiranë, arrin edhe krijojnë edhe sukses. Pra është një model që mund të krijojë sukses. Ndërsa kjo që ndodhin Kukës, që ndodhin Kukës tash më ndonjëherë, janë gjithë komponentët bashkë që çojnë në uljen pjesë të rezultatit, domthonë këtë rezultatin dobë që ndikojnë te ky rezultat i dobë. Janë marrëdhëniet në qendër, marrëdhëniet lokale, kandidati, mënyra se si është ndërtuar, mënyra se si është ndërtuar fushat elektorale, koha, pra kur i ket gjithë këto element negativ, patjetër që edhe rezultati do jetë pastaj negativ. Pse, unë do doja ndaloja pak tani në këto momente duke më njënuar pak Kuksin, por duke o fokusuar, unë kam parë dhe një video tuaj duke shoqëruar gazetar në një kufi para shumë vitesh në 99-ën. Po, kam qenë me një gazetar luftë. Po, kam parë një video tuaj, në fakt, dhe do doja t'ju pyesja pak për çështjen e Kosovës, duke qenë se ishte një sulm terrorist dhe pati një dëshmordheu, ai la fëmijët e vetë jetim dhe shpeshherë ndodh që dhe viti 2011 ka qenë njëjtë histori me Enver Zyberin, fakt si e ndoj që dhe si e përjetuat ngjarjen e djeshme në Kosovë? Që ne që domon kemi qenë shumë pranë në situatës eksodit, po domon të terrorit ushtrisë serbe mbi popullatën civile kosovare në vitin 98-99, domon i kemi kujtimet akoma të freskëta. Për shembull, unë i kam të freskëta sepse kam qenë me një gazetar luftën atë kohë, Independentit, po dhe i Pavaru ka pas. A i më tregon të gjatë një bisede që ishte plagos në nga një sniper serb në luftën e gjirit përsik. Edhe u qudit, nuk e pata pyt, më thash, leje mos të futëm të bisedë kod. Ma vonë ma përmeni edhe njërë, thash, si të ka përmeni plagos sniper serb, ty thash, se nuk po e kuptoj. Dhe regjimi i Saddam Husseinit kishte lidhje me regjimin e Miloševićit dhe i kishte dërguar rreth 100 snajperista që në atë kohë. Pra regjimet diktatoriale lidhen me njëri tjetrin. Edhe regjimi i Miloševićit ishte një regjim diktatorial që s'ka problem për të arritur qëllimin e vet pse vret popullsi civile. Dhe ajo ka qenë ngjarje shumë e rëndë. Pra në thelbin e vet serbët nuk kanë hiqë dorë nga
mënyrat menduar dhe politikbërjet e tyre që nuk kanë pjesën e humanizmit brenda, nuk kanë pjesën e rregullave të cilat janë rregulla ndërkombëtare që ti nuk mund vrasësh dhe nuk mund të bësh masakër me një ushtri të rregullt mbi popullsinë civile. Dhe ajo çfarë po ndodh është edhe për kujtesën e të gjithë atyre që kaq vjet kanë ndërtuar marrëdhënie edhe marrëdhënie të komunikimit, edhe marrëdhënie të bashkëpunimit me qeverinë serbe, sepse ato nuk duhet harrojnë se 98-99 janë shumë afër. Pra, serbët nuk kanë heqë dorë nga mentaliteti i tyre. Dhe në momentin e parë për mua që pala kosovare është ulë në bisedime me palën serbe, duhet kishtë vendosë rregullat fort dhe kërkesat forta. Sepse pala kosovare ishte dëmtuar në atë kohë dhe pala serbe ishte dëmtorin në atë kohë. Dhe i dëmtuar nuk mund t'ulet me dëmtorin që saj e nuk kërkon falje dhe nuk gjbën dëmin, ashtu si që të paktën si që bje dakord mes palve. Keni gjuhë ju që ka gjbër dëmin pala serbe në raport me palen kosovare? Jo. Në momentin që kjo tolerancë ka ndodhë para x vjetësh, kuptohet që pala serbe me kalimin e vjetëve, me kalimin e kohës, kanë shku mbi, janë mbi 20 e sa vjetë, kuptohet që fillon edhe zbehen gjarët e atyre viteve. Dhe atyre i linë tashmë e drejta edhe prap për ta qunë në përmend edhe për ta realizu që këto pjesë ku të komunave ku popullësia serbe është shumicë, ty shkon mend që edhe mund t'i marrin. Dhe e kanë ato sigurt kanë një projekt tillë, sepse ato kanë qenë një shtet shovinist që ka pas domën fokusin e vet pushtimin e vendeve të tjera, ne se kemi pas një herë, ne s'kemi mbrojtur dot kufit ton. Pra në mentalitetin ton ne nuk kemi mentalitetin e pushtuesit. Ti jemi agresiv nga ndaj tjetrit. Dhe ky është fakt historik mira vjeçar, nuk është diçka e panjohur edhe për opinionin ndërkombëtar. Dhe ky akt që serbët domën kanë arrit kryen, sepse ajo aty janë domthonë një band prej 30-40 vjetësh. 30 vjetësh ishin. 30 vjetësh, po. Po ku dhe kuptohet ato kanë hyrë nga diku aty. Do të jesh sigurt që kjo nuk mund të bëhet pa dijenin e shtetit serb. Janë armatos, kanë pas një qëllim konkret. Kanë pas ose për të ushtruar veprimtarinë e tyre ose për terrorizuar. Do tash unë nuk jam njohës i mirë i asaj situate, jo, po në Parim. Unë pyeta më shumë Parim arsyeja pse ka arsyeja pse ka ardhur është për shkak sepse pala kosovare në gjithë marrëdhëniet për mua. Dhe këtë vretë unë kam pas në mënyrë të vazhdueshme dhe këtë paqartësie kam pas në mënyrë të vazhdueshme edhe për veten time. Pse që në fillimet e veta nuk u kërku dënohen krimet edhe të vendosen një serë kushtesh që ne ulemi me palën që na masakroi. Dhe kjo ka qedu pastaj që atyre ju ka thënë edhe një farë, po them, jo drejtë morale, po ju ka thënë një farë nxitje që të rikërkojnë pikrisht ato që kanë humbë. Dhe kjo që ka ndodhë në rastin e Kosovës, ka të bëjë, thashe dhe njerë, ka të bëjë dhe nuk ka të bëjë vetëm me faktin që serbët janë ato që janë, po me faktin edhe se si pala kosovare është, e kanë ndërtu gjithë marrëdhëniet me serbët dhe pala kosovare nuk, si domosdoshmë e kanë ndërtu shtetëformimin, kosovarët si e kanë ndërtu shtetëformimin e tyre. Pse po të them një element të shtetëformimi? Po të marrim rastin e Albin Kurtit, rastin e Albin Kurtit në zgjedhjet e fundit lokale ai me drejtë thotë që unë do të vendos autoritetin e shtetit po. Dhe të drejtën që ka sipas kushtetutës, po që të vendosim suverenitetin gjithë territorin, sepse e kanë detyrim kushtetues. Po një pyetje, po pse suvereniteti si vendoset me kryetarin e komunës? Që s'ka asnjë punës shqiptar aty, ka 4% popullatës, suvereniteti vendoset. Me polici, me prokurori, me gjykata, me institucione financiare, me dogana, dhe detyra e një kryeministri, dhe këtu nuk vendosin mërë në ditës, të vendosin hap pas hapi. Pra ti ke një strategjike dhe një plan konkret, hap pas hapi janë vendosë autoritetin e shtetit, ka 23 vjetë. Si mund të vendosit autoriteti i shtetit? Po ti mund të izolosh edhe mund të penalizosh gjithat kontingent kriminal aty që janë, se jo gjithë populata është populat kriminale serbe. Po ka grupe caktuar, individ caktuar. Mund ndalosh hap pas hapi kontrabandën, se kontrabanda është ajo që i furnizon me lek këto pikërisht këto grupe dhe ato individ që shkaktojnë po këto probleme. Pra në 20 vjet qeveritë kosovare duhet ta kishin zgjidhur gradualisht problemin, që ato mos kishin forcë shkonin deri këtu. Qeveritë kosovare e kanë lënë këtë punë pa një zgjidhje konkrete, dhe Albin Kurti për mua në rastin konkret
në këtë veprimet që ka ndërtu ka bashkë me policinë, janë veprimet e duhura, por situata konfliktuale që krijoi për një kryetar komune. Dhe duke menosim mos i ne thelbit problemit, por duke thënë që unë do të vendos autoritetin e shtetit, ndërkohë që ka mjete dhe forma tjera për ta vendosur autoritetin e shtetit, ka qenë e nxituar dhe për mua ka qenë edhe e pastudiuar mirë. Edhe për vetë faktin që veprimet Albin Kurti është i detyruar që veprimet sidomos që të çojnë konflikt është i detyruar me KFOR-in dhe me alat për t'i konsultuar në mënyrë vazhdueshme, sepse nuk e ka forcën. Aty ku nuk konsultosh, kur ti e ka forcën dhe veprimeve tua u del për zot. Po ti nuk mund të thosh unë ndërmarr veprime pastaj e di e thet KFOR-it më dil zot se unë nuk e realizoj ose u kryej një situatë që unë se zgjidh dot. Sepse ndaj një pyetje të fundit që lidhet me qëndrimin e politikës shqiptare në raport me ngjarjen e dëshmë, ju duk korrekt reagimi i kryeministit Rama apo reagimi i zotit Berisha apo i zotit Basha? Shi, reagimi i zotit Rama në këtë rast është kuptot, dhe më i vetë me reagim që mund të ketë një kryeministë, një president, është që dhe dënojë dhe t'ja përkrajnë e nevojshme qeverisë Kosovës. Ka që duhet tjetë reagimi. Unë nuk e kam lexu smirë filtri reagimin e zotit Rama se cili ka qenë, po që tullën ka jo nuk më shduk mënyra dhe rruga e duhura që kërkon zotit Rama që të detyrojnë palët t'i ulim. Palët kanë kapë armët aty. Dhe konkretisht pala serbe kanë kapë armë. Kështu që njërë punën e parë duhet i kërkohet hallkave ndërkombëtare, opinionin ndërkombëtar ta dënojnë, e ta vënë para përgjegjësisë. Pastaj masi të vendoset para përgjegjësisë mund të ulet edhe mund të diskutojnë për ato çfarë ato kanë tryezë për të bisedu. Pra nuk është qëndrimi korrekt i zotit Rama kur thotë, për mua nuk është korrekt, kur del edhe thotë që palët i imponojmë të ulim palët. A njëra palë ka kapë armën, çu do ulim ne? Një vrar këte 30 me armë ande. Rruga e zotit Kurtit në këtë rast ka qenë vetëm ja për të reaguar dhe për të në qoftë se do ishin zot ato duhet ta kishin duhet domthonë jo vetëm që të kishin reaguar, por duhet ta kishin izoluar gjithë atë numër për 30 persona. Do duhet të ketë një ofensivë diplomatike në kancelaritë e Evropës dhe të botës për ta ngritur zërin sa më shumë, duke qenë se kjo është një çështje vërtet shumë e nxehtë dhe duke treguar me gishtë që Serbia është ajo që do ta destabilizojë Ballkanin dhe nuk do që në asnjë moment Ballkanit bire në qëtësi. Shi, unë nuk mendoj që këto të pak të nalatë ta nuk e dim se cilë është situata. Toleranca që është bo Serbisë dhe ne duhet ta kuptojmë. Ne nuk kemi lojtarë të fort për të luajtur një gjohë politike dhe për të luajtur kushtet. Ne kuptojmë, po. Ato për të kuptu, dëmën për ta kuptu këtë situatë, është ato kanë toleru maksimalisht anë palen serbe për shkak të raportit që pala serbe ka me palen ruse, me Putinin. Pse, duke i toleru në shumë element ato, kanë gjithë një rrugë që ta tërheqin palën serbe në drejtim të bashkëpunimit me bashkimin Europian dhe jo me palën ruse. Dhe kuptohet që edhe pozicioni i Vučićit është pozicion shumë i vështirë, se ka nacionalistët serbian gogja shumë më tashpër se nacionalistët shqiptarë. Më thënë, ne jemi nacionalistë shqiptarë shumë pajësor në raport me atë çfarë paraqet nacionalizmi serbë. Dhe du të them që edhe Vučići është në tokë minuar për të një kryeministër është vrarë aty, është ekzekutuar me snajper. Po, ka që vrarë edhe Vučići është në tokë minuar. Tashi, në gjithë të situatë, toleranca që ka ardhë nga bashkimi Europian të shtetë dhe bashkuara ka qenë ndaj Vučićit ka ardhë pikrisht për këtë arsye. Për shkak të gjendjes situatës në Ukrainë edhe të marrëdhënieve që ato kanë me Rusinë. Sepse ashtu si Shqipëria ka një popull që e do Amerikën, për shkak se kështu janë ndërtuar marrëdhëniet, edhe Vučići atje ka një popullat e cila e do Putinin dhe Rusinë. Nga Uralit kanë ardhur. Po patjetër e do Putinin dhe Rusinë sepse ato kanë lidhje shekullore me ato dhe nuk mund t'i ndërpresin. Dhe kjo është gjithë arsyeja pse janë komplikuar marrëdhëniet aty dhe pse duhet shumë kujdes. I pse ju falenderoj shumë për të intervistën. Edhe unë ju falenderoj. Dashur teleshikues, duke ju rikujtuar të bëni subscribe Dritare Televizion dhe të na ndiqni nga unë Ermal Peçi, miru pafshim.